Ja ku jemi dje masërish tek mësimi 3, apo mbijetoni? A jeni të emocionuar? Duhet të them, është si puna e diagnozës, si me doktorin që diagnostikon pacientin. Nëse a heqë tumorin, a do të jetojë ai njeri më gjatë se sa po tash përfillim atë? Pra është një gjë e mirë që ne po e trajtojmë këtë gjë, apo jo? Ndaj, që në fillim të këtij mësimi, dua të kaloj tek një video e shkurtër që ekipi im e ka krijuar në mënyrë të shkëlqyer. Pra le të shohim këtë film të shkurtër me Justinin dhe Angelën. Si kështjell? Vërtet. A nuk është fenomenale? Kush ka mësuar ta palosësh picetën? Në fakt mund të thotë mos e besosh, por unë disi të palos picetat tek opera e Sydney. Jo, vërtet e ke? Jo, vërtet e kam bërë. Mund të ta tregoj këtu po të. Bëhet çifti për ty. Mirëmbrëma. A keni dërguar më parë tek ne? Po, në fakt ky është restoranti ynë i preferuar. Mirë se erdhi. Jo zemër, jam shumë i sigurt se nuk kam qenë më parë këtu. Është çuditshme. Vërtet? Po, jo, nuk kemi qenë. Po. Po mbije telefoni, pris një sekond. Kërkoj shumë diës. Ka problem. Po ju, çfarë dëshironi të porosisni? Mendoj se duhet të porosis këtë pjatën me salmon. Po më duket shumë i mirë. Edhe unë e pëlqej shumë atë. Oh, mrekulli. Po për ju zonjë? Oh. Un do të marr filetoviçi dhe kotoletën e New Yorkut dhe përzollën 250 gram. Të gjitha jo shumë të pjekura, të lutem. Fantastike. Kjo ishte një zgjedhje shkëlqyer. Faleminderit. Do t'ja u sjell sa më shpejt. Zemër, si kur porosit e pak si shumë, apo jo? Nuk porosis vetëm për një që ta dish. Prit, a... Mos, po më thua se ne? Po presim, jemi në pritje? Po, a i do të visë shpejti. E qënë ka t'jallë? O, zotë! Po, sigurisht! O, zotë i ma, zemër, kjo... Ja, ku po vjen tani? Shkemi? Bozhu, mi mbrëma, më falni për vonesë. Porosita për ty. Po, faleminderit, sa mirë që më nje. Më falni, a njëni gjëjë të duke? Po, a ishtë i dashuri që kam patur në shkollë të mesme? I dashuri nga gjimnazi? Zemër, a mund të të pyesë çfarë kërkon i dashuri këtu? A mos kam ardhur në një kohë të papërshtatshme? Po, a... Nuk kuptoj se çfarë problemi ka këtu Justin. Po, asu nuk e kuptoj, ku qëndron problemi? Po ti kush je? Zemër! Pusho, po më vë në siklet. Doja që ne të dy të kalonim një mbrëmje të këndshme në restorantin tonë të preferuar. Mirë, pikë së pari, s'kam qenë kur në këtë restorant, dhe e dyta. Qëfar për ndodhë këtu? Ej, zemër, më falë qërë të avonë, mos u më ndoj një gjë? Prit pak, seriozisht e keni? Ti, mos e prek më me do. Qëfar për ndodhë këtu? Të lutem ullu, nuk ka përse mërzitesh, nuk ka ndodhur gjë. Angela, mos është gjithë shaka kjo? A tako është vërtet me këta djemë? Justin, këta djemi jo shumë vite më përpara se sa të. Qfar? Vërtet ndjen gjelozi në këtë qast? Gjeloz? Angela, nëse e ke arruar, ne jemi të martuar. E di, dhe kalojmë pjesën më të madhe të kohë së bashku. Unë të dua më shumë se të gjithë të dashurit e mi të tjerë. Rënda ke qënë gjithë një i përzgjedhurim. Përzgjedhur i jëtë? Mos ka një tjetër që unë se di? Zemër, a ka ndë i problem? Seriozisht, edhe ka marjeri? Jo, Denis, jemi në rejtës. Seriozisht, ja. Mirë, pas pak vjen ushqimi. Mirë, nuk Angela, unë. Angela, dhe gjo. Këta burat duhet ikin, dhe ne duhet flasim. Ndryshe, mori fund. Nuk mund të besoj në dot që e the. Ti po trego shumë egoist. Përse duhet me ndosh gjithë një për vetën tënde, që shkatrove restorantin tënë të preferuar? Më falni, më falni. Ore, unë e di që nuk kam qenë kurrë në këtë restorant. Mira që duke. Bon apetit. Faleminderit, Denis. Ky salmon është i shkëlqyer. Edhe ti në këtë restorant e ke propozuar? Ika. Kjo ishte. Pra, e pranoj që është për të qeshur, është për të qeshur. Por a mund të flasim seriozisht për këtë gjë? Dua të them, neve na duket si diçka e pa vend. Po thuaj se pa lidhje. Por
Më lejoni që të mbaroj shpejt e shpejt pozitën e Angelës. Në rregull? A është Justin i përzgjedhur i saj? A nuk e do ajo atë më shumë se sa gjithë djemtë e tjerë që ishin në tavolinë? Dhe gjithë të tjerët që nuk mundën të vinin tek darka e ditëlindjes? A ndjen ajo pasion për Justin? A nuk kalon ajo pjesën më të madhe të kohës me të? Po pra, mbas ajo kalon 5% apo 10% me burrat e tjerë, apo jo? A nuk është një bashkëshortë e shkëlqyer? Por le të mendojmë pak alternativa. Justin mund të ishte martuar me një grua të ngathët. Mos harroni që Angela është e shkathët. Ajo është gjithnjë një hap përpara. Ai mund të ishte martuar me një grua të ngathët, që nuk di të mbajë në rregull shtëpinë, nuk di të gatuaj apo jo. Që nuk është shumë e zgjuar e kështu me radhë. Dua të them gjithçka që duhet të bëj ai është ta ndaj me disa burra të tjerë mbase. Në 5% të kohës. Dua të them, hapra, le ta mendojmë pak këtë gjë apo jo. Ajo që po them duket absurde apo jo. Kemi një vajzë të cilën nuk e kanë mësuar asnjëherë se kur bën një beslidhje me një burr, beslidhjen e martesës, ti i thua lam të mirë të dashurve të vjetër. Tani le ta sjellim në realitet këtë situatë, dakor? Kur një vajzë vesh një fustan të bardhë dhe është duke ecur në korridorin e kishës, sipas marshit të martesës, a e dini në fakt që ajo po komunikon diçka? A e dini se çfarë po bën ajo? Ajo po i thot lam të mirë çdo burri në planet, përveç burrit që e pret para kishës. Ajo po i thot: "Unë nuk do të kem më kur marrëdhënie me një burr tjetër në nivelin romantik dhe do të ndërpres të gjitha marrëdhëniet e vjetra romantike, apo jo?" Dhe ne nuk do të martohemi kur me dikë si Angela, apo jo? Të jemi të sinqert, apo jo? Çfarë na shtyn ne të mendojmë se Jezusi do të kthehet për një nuse që është si Angela? Po mendoni pak. Ne jemi nusja e Krishtit, apo jo? Më lejoni t'ju lexoj diçka nga Efesianëve kapitulli 5. Prandaj njeriu do të lër atin e tij dhe nënën dhe do të ngjitet pas gruas së tij. Dhe të dy do të bëhen një mish i vetëm. Ky mister është i madh. Dëgjoni me kujdes. Por unë e them në lidhje me Krishtin dhe me kishën. Pra që nga fillimi, Zoti donte që beslidhja e martesës të ilustronte marrëdhënien tonë me dhëndrin tonë Jezus Krishtin. A e kuptoni? Për këtë arsye ndërhyn edhe Jakobi dhe ju shkruan të krishterëve. E pra, ai ka shkruar vetëm të krishterëve 15 herë. Në librin e tij të shkurtër ai thot: "Vëllezër të mi, nuk është një libër që i drejtohet të gjithë njerëzve, është i shkruar vetëm për të krishterët." Ai thot atyre tek Jakobi kapitulli 4 vargjet 3 deri në 9. Sepse lypni keqës që të shpenzoni për qefet tuaja, o shkelës dhe shkelse të kurorës. A nuk e dini se miqësia me botën është armiqësi me Perëndin? Ai pra që do të jetë mik i botës, bëhet armik i Perëndis. Shenjtroni zemrat o njerëz me dy mendje. Nuk e di nëse mund të jetë më e qartë se kaq. Kuptohet që ai na është drejtuar neve, që jemi në një lloj situate si ajo e një beslidhje martese. Ky është simboli nuses dhe dhëndrit. Dhëndri është Jezusi dhe ne jemi nusja, apo jo? Tani, si që a thash, këtu ai drejtohet vetëm besimtarve, apo tregohet drastik Jakobi, apo egzageron atë që po thot, duke i quajtur njerëzit të cilët janë besnik të botës dhe Jezusit, shkelës kurore? Kjo nuk është e mundur, nuk ka se si ta egzageroj. E kuptoni se çfarë do thotë ta egzagerosh? E keni parë ndonjëherë një prind që shef fëmijën e tij dhe thot po e bëre prapë këtë gjë? Nuk i kemi punë të mirë. E pra në dy herët e para fëmia e bën kështu apo jo? Por më pas fëmia vendos të vënë në provë prindin dhe asgjë nuk thotë. A e dini se çfarë thot fëmia? Prindrit e mi nuk e kanë seriozisht atë që thon, apo jo? Perëndia e ka me të vërtetë atë që thot dhe thot atë që e ka me të vërtetë. E pra këtë gjë nuk duhet harojmë. Mirë? Atëherë dua të vini re që ai thot, shkelës kurore. Dhe më pas ai thot: "Kjo është pak e vështirë për të përtypur. Në rregull, ai thot, kur ju angazhoheni në një marrëdhënie me botën, ashtu si Angela me të dashurit e vjetër që ju afruan në tavolinë, atëherë bëni veten armiq të Perëndisë. Por Perëndia nuk do të jetë armik i asnjërit prej nesh, aq më tepër i bijve të tij." Nëse më lejoni, do t'ju jap një shembull. Shtetet e Bashkuara gjatë luftës së dytë botërore nuk donin të ishin armiqtë të Japonisë, por kur Japonia bombardoi Pearl Harborin, ata u bën armiqtë të Shteteve të Bashkuara. Kjo është ajo që po thot Jakobi, e qartë? E pra, e vini re që ai thot shkelës kurore. E vini re sërish atë fjalë në atë varg. Ju shkelës kurore, e qartë? Në fakt fjala në greqisht është në femërore. Pra, një përkthim më i mirë do të ishte shkelset.
pra varianti i mbretit James dhe varianti i ri mbretit James të dy thon shkeles dhe shkelse. Unë mendoj se përkthyesit e Biblës kishin frikë se mos gra do të mendonin se Jakobi po ju drejton dhe kishtin vetëm grave, dhe për këta arsye e mbajtën në mashkullore shkelsit, por në fakt shkelse. Dhe ajo më pëlqen më shumë sepse i përmbahet vazhdimësisë së shkrimit. Nëse do të shihni në gjithë Jatën e Vjetër, Perëndia po e profetizon veten si bashkëshorti dhe Izraeli është gruaja. E pra shikoni tek Isaia, sepse krijuesi yt është dhëndri yt. Emri i tij është Zoti i ushtrive. Shikoni Ezekielin. Do të të gjykoj si gjykohen gratë që shkelin kurorën, ose shikoni Jeremian. Por ashtu si një grua nuk është besnike ndaj burrit të saj, kështu ju keni qenë jo besnik ndaj meje, o shtëpia e Izraelit, thot Zoti. Dhe këtu Izraeli portretizohet si grua. Mund të shihni edhe Osean. E gjithë jeta e tij ishte një predikim i ilustruar se si u martua me Gomerën, gruan jo besnike. Po të kalojmë në Dhjetën e Re, kemi Gjon Pakzorin, ai bën pohimin. Ai që e ka nusën është dhëndri, por miku i dhëndrit e ka për veten e tij, qëri afër dhe dëgjon, gëzohet shumë për zërin e dhëndrit. Po të shihni Jezusin, Jezusi thot: "Një brez i mbrapsht dhe kur është shkelës." Edhe në këtë rast kjo fjalë është në gjinin femërore. Një brez i mbrapsht kërkon shenjë. Pali edhe ai na tregon se Jezusi është dhëndri, kurse ne jemi nusja. Kjo është një gjë që shohim në përgjithë shkrimin. Jezusi është dhëndri, ne jemi nusja. Zoti Adi është dhëndri, Izraeli është nusja. E keni qartë apo jo? Pra, është shumë e rëndësishme që të themi këtë pohim, dhe ju ta kuptoni atë që dua të them. Në Dhjetën e Vjetër, dënimi për rastet kur Izraeli kryen të kurorë shkelje kundër Perëndis ishte gjithnjë lidhje me dhujtarinë e tyre. E qartë? Po të ktheheni dhe ta studioni, Perëndia do të thotë se jeni kurorë shkeles për shkak të dhujtarisë suaj. Atëherë, ja ku qëndron problemi. Kur mendojmë për dhujtarinë, e dini se çfarë bëjmë? E lidhim vetëm me altaret dhe statujat. Dhe tempujt e qartë. Dhe e lëmë kaq. Dhe themi ne jetojmë në Amerikë, nuk kemi dhujtari. Ne kemi me siguri më tepër dhujtari në kishën moderne sot se në disa nga vendet ku kishin tempuj dhe statuja, qartë? Pra, le të identifikojmë me saktësi se çfarë është dhujtaria. Për ta bërë këtë gjë, dua që të shkoj tek Romakëve, kapitulli i parë. Më lejoni që të bëj një pohim përpara se të kalojmë atje. Por shkelja frymërore është i dhujtari. E qartë? I dhujtari është kryptoniti që kemi identifikuar. Tani do t'ju tregoj lidhjen midis këtyre të dyjave, dhe po ta shikoni në shkrim aty del shumë e qartë. Në rregull, por dua t'ju them se mundeshën tre mësime për të identifikuar më në fund me saktësi se çfarë është kryptoniti vërtet. Është i dhujtari. E qartë? Atëherë avantazhi kryptonitit ndaj Supermanit, mos harroni këtë, nuk dalloj shumë lehtë. Pra, le të mendojmë një tablo të idhujtarisë së vërtet. Për ta bërë këtë gjë, le të kthehemi tek Romakëve kapitulli 1 dhe 2. Te Romakëve kapitulli 2 lexojmë: "Sepse kur kombet që s'kan ligj nga natyra bëjnë punën e ligjit, ata megjithëse s'kan ligj, janë ligj për vetveten." Këta tregojnë veprën e ligjit të shkruar në zemrat e tyre për dëshminë që i jep ndërgjegjja e tyre. Dhe sepse mendimet e tyre akuzojnë ose edhe mbrojnë njëri tjetrin. Po të shikoni të fëmijët tanë, kur ishin bebe të vogla, para se t'ju thonim të mos e godasin njëri tjetrin, sepse keni parasysh që të vegjlit e godasin njëri tjetrin, dhe pastaj kanë një pamje fajtori në fytyrë, të tipit ose apo bëra diçka të gabuar, nuk u kishim thënë se ishte gabim që t'i qëllonin vëllezrit, por ata e dinin se ishte gabuar. Pse? Sepse ligji perëndisë është i shkruar në zemrat tona, e kuptoni? Pra me këtë informacion le të shohim Romakëve kapitulli 1. Këtu tek Romakëve kapitulli 1, Pali e ka fjalën për të gjithë njerëzit, ai tha, sepse ajo që mund të dihet për Perëndin, sepse Perëndia u ka shfaqur atyre. Këtu bëhet fjalë për jo besimtarët. Perëndia u ka shfaqur të vërtetën për veten e tij. A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr tek cloudlibrary.org, faqe për transmetim videosh falas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhe, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera. Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. Sepse cilësitë e tij të padukshme, fuqia e tij e përjetshme dhe hyjnia e tij duke qenë të dukshme nëpërmjet veprave të tij që nga krimi i botës shihen qartë me qëllim që ata të jenë të pashfaqësueshëm. Dua të shikoni një gjë. Të dukshme. Shikoni fjalën të dukshme. Shihni fjalën qartë. Shihni fjalën të pashfaqësueshëm. A ju ka ndodhur ndonjëherë që dikush ju shoh
kur i flisni për Jezusin dhe thot, po ai personi në Afrikë që nuk e ka dëgjuar kur ungjillin. Ja kush përgjigja për këtë. Perëndia ka bërë të dukshme dhe kushdo që dëshiron me gjithë shpirt të njohë krijuesin e tij, Perëndia do t'ia jap atij ungjillin. Kurse këta po mundohen të nxjerrin një justifikim për çka e din tashmë dhe e refuzojnë në zemrat e tyre. E kuptoni çfarë po them? Shumë mirë. Dhe Pali vazhdon duke thënë, ai thot, sepse megjithëse njohën Perëndin, nuk e përlëvduan as e falenderuan si Perëndi. Përkundrazi u bën të pamend në arsyetimet e tyre dhe zemra e tyre pa gjykim u arsua. Duke e deklaruar veten të urtë u bën të marr dhe ndëruan lavdinë e Perëndisë së papritshëm në një shëmbëllim. Ata adhuruan idhuj. Atëherë, fokusi i Palit këtu nuk është ndërtimi i shëmbëllimeve. Cili është fokusi? Që megjithëse njihnin Perëndin, nuk e adhuruan si Perëndi. Dua t'ju tregoj se ku qëndron problemi ynë me këtë varg, qëndron te përkufizimi i fjalës adhurim. Kur mendojmë për adhurimin sot, e dini se çfarë mendojmë? Mendojmë si i këndojmë një këngë të bukur Jezusit, shumë gadal dhe dritat i ulin. Ne të gjithë na pëlqen të këndojmë Jezusit një këngë të bukur. Kjo është një këngë adhurimi, por ky nuk është adhurimi vërtet. E gjithë paradigma jon në lidhje me adhurimin duhet të ndryshojë, duhet të bëhet biblike. Me që jam autor që kam shkruar 20 libra, e di që nëse në një libër prezantoj një term që dihet se shumica prej njerëzve nuk e njohin, duhet të jap një përkufizim, apo ta përdor atë në një ilustrim që shpjegon shumë qartë, që herën e parë që e prezantoj. E kuptoni? Edhe Perëndia bën të njëjtën gjë lidhur me një term që ne nuk e njohim mirë, ai duhet të jap një përkufizim, apo jo? Dhe dini se cili është vendi i parë kur Perëndia prezantoi adhurimin? Zanafilla 22. Është rasti kur Abrahami pa shërbëtorin e tij dhe tha: "Unë dhe djali do të shkojmë deri atje dhe do të adhurojmë." Ai nuk do të shkonte atje lart që të këndonte një këngë të ngadalë. Çfarë do të bënte ai atje lart? Ai do të shkonte që t'i bindej me saktësi asaj çka Perëndia i kishte thënë 3 ditë më parë. Perëndia i tha, "Dua të sakrifikosh birin tënd në altar." Pra ai po i bindej Perëndisë. Kjo është arsyeja pse Perëndia i tha bijve të Izraelit, "E dini, më keni lodhur me këngët tuaja. Më lodhët me to. Për mua janë si zhurmë. Për shkak të mënyrës se si jetoni, ju nuk po më bindeni. Adhurimi i vërtet është bindje ndaj Perëndisë." E qartë? E pra, tani që e kuptuam këtë, le ta lexojmë sërish, sepse megjithëse e njohën Perëndin, nuk e përlëvduan as e falenderuan si Perëndi. E kuptoni? Pra tani krejt papritur kuptojmë se i meritojmë. Pra dielli që ndriçon atakon, shiu në atakon, bekimet e tokës në atakojnë dhe nuk mendojmë më se është Perëndia i gjithë pushtetshëm, ai që na i ka dhënë të gjitha këto gjëra të bukura. E qartë? Pra mungesa e bindjes dhe mungesa e mirënjohjes, të qenit falendërues, është ajo që ka qëndron pas i dhujtarisë. E qartë? Atëherë nëse vazhdojmë leximin aty thuhet, pra ndaj edhe Perëndia ja dorëzojnë në papastërti në epshet e zemrave të tyre. E kuptuat? Për të shëndëruar trupat e tyre në mes vet atyre, që shëndëruan të vërtetën e Perëndisë në gënjeshtër dhe adhuruan e i shërbyen krijesës në vend të krijuesit. Që është i bekuar për jetë. Amen. Pra ajo që thot Pali është se tani do të filloni të bindeni asaj çka është nën mallkim. Dhe do ta shkëmbeni të vërtetën e Perëndisë me një gënjeshtër. Ju do të shtypni të vërtetën dhe tani do ta merrni si të vërtetë atë që është gënjeshtër. A e kuptoni? Në rregull. E pra ajo që ndodh tani, ajo që neve na duket si urtësi, në fakt është marrëzi. Ajo që konsiderohet si normale, në fakt nuk është as pak normale. Jo arrin deri aty sa të etiketohet si e keqe, ajo që është me të vërtetë e mirë. Dhe ajo që është e mirë të quhet e keqe. A e kuptoni? Shikoni se çfarë lexojmë më pas. Prandaj Perëndia i dorëzoi. Perëndia nuk i nxiti ata. Ai i dorëzoi. Kujtoni pak kur i gjithë krijimi u vënë në mallkim. Kur Perëndia ishte i përfshirë në krijimin e kopshtit, gjithçka ishte e bukur. Të gjitha ishin në harmoni. Apo jo? Kur Adami nuk ju bind Perëndis, hyn në skenë sundimtari i kësaj bote, Satani, apo jo? Dhe tani ajo që perceptohet si e mirë është në fakt e mallkuar. Ajo që perceptohet si e mirë është në fakt marrëzi. Pra Perëndia i dorëzoi ata në pasione të turpshme, sepse dëshirat e tyre tani janë të pamoralshme. Morali i tyre është i kompromentuar. Tani vini re që kanë vendosur pika.
A i dorzoj në pasionet e tyre të turpshme, pika, pika, pika. Pas pak do t'ju shpegoj këto pika. Ata ndonë se ka njohur dekretin e drejtë të Perëndis, si pas të cilit ata që bëjnë gjërat e tila e meritojnë vdekjen, jo vetëm që i bëjnë, por miratojnë dhe ata që i kryojnë. Atëra i shikoni këto pika. Duat t'ju them se ka 137 fjalë brenda atyre pikave. Kalojmë tek ekrani tjetër pasi duat ju tregoj një gjë. E shikoni? Në këto 137 fjalë, kemi një list me të gjitha këto shkelje kundër Perëndis. E pra, këtu shihni urrejtjen, prasjen, grindjen, mund të shihni kokëforcinë, shkeljen e premtimeve e qartë. Kjo është sjellja që rezulton nga mosbindja ndaj Perëndis, pra nga i dhujtaria. E mbani mend që rënja e dhujtarisë është mosbindja ndaj asaj që na ka thënë Perëndia, për të cilën ne kemi djeni. Sepse ajo që bëjmë ne është që ngrejmë dëshirat tona mbi atë që ai thotë se është e drejtë për ne. Pra ne vendosim se çfarë është e drejtë për ne. E kuptoni këtë? Perëndia thotë: Unë do të dorëzoj tek ajo që tani është e mallkuar. Busulla juaj morale është e prishur keq. Dhe tani do të përqafoni të mirën si të keqen dhe të keqen si të mirë, apo jo? Pra, po të shihni të gjitha këto shkeljet, do të vini re se kemi 22 të tilla. Dhe ajo që bëra për shkak të formimit tim si inxhinier, ishte që thashë, në rregull, mua më duket se Perëndia flet për njërin nga këto më shumë se për të tjerat. Dhe unë po juja përqindjet për këto 137 fjalë. Shikoni këtu. Në 43.1% nga këto 137 fjalë flitet për homoseksualitetin. Vrasja 1.9%. Trilluesit e leksive 1.9%. Ata që e urrejnë Zotin 1.9%. Të pashpirtët 1.9%. Tani pse ndodh kështu? A është kapur Perëndia me homoseksualët? Jo. Ajo që thot Perëndia është se kjo është një shenjë kohës. Kur homoseksualiteti në një komb, në një shoqëri, në një kulturë fillon të lartësohet, është shenjë që ajo shoqëri është dhënë pasi dhujtarisë. Një lloj si ti thosh te Perëndisë, e di vetë se çfarë është e mirë për mua, më mirë se ti. Dhe unë do t'i bindem instinkteve të mia. Por instinktet e mia janë të kompromentuara. Ato janë nën mallkim. Për shkak se askush nuk e di më mirë se krijuesi ynë se cila është më e mira për ne. Ajo që ndodh tani është që ne nisim tani. Ajo që bëjmë është që pranojmë dhe ky është progresioni. Ne pranojmë homoseksualitetin apo perversionin seksual, më pas e afirmojmë atë, më pas e duartrokasim apo e nxisim atë. Po të shihni mënyrën se si ka ecur Amerika, ky është drejtimi që ne kemi ndjekur. Ne po inkurajojmë. Po të shihni kanalin National Geographic. Janar 2017, National Geographic trajton të gjithë temën, pothuajse të gjithë temën, dhe jep rëndësi. Është artikulli kryesor mbi revolucionin gjinor, dhe ata paraqiten 15 modele që përfaqësonin të gjitha seksualitetet e ndryshme që mund të zgjedhin njerëzit. Perëndia na ka krijuar burrë dhe grua, por ajo që njerëzit kanë bërë është që kanë kthyer në një çështje të drejtave njerëzore. Kjo lidhej me ngjyrën e lëkurës, etj. Por çfarë po ndodhani? Ne si shoqëri jo vetëm që e pranojmë, jo vetëm që e afirmojmë, por e miratojmë, por po inkurajojmë njerëzit që të sillen në këtë mënyrë. Dhe ajo që ndodh këtu është se nuk po kapet me homoseksualët apo me personat jo të moralshëm dhe kur është shkeles e më radh. Po thjesht po thot që një shenjë korave është që ne si njerëz po bëhemi më shumë i dhujtar. Dhe i dhujtar do thot Perëndik që këtu. Unë e di se për çfarë kam nevojë. Unë nuk dua të ta adhuroj ty. Nuk dua të të bindem. E shihni si e zvendësoni adhurimin me bindje në çdo rast? Unë do t'i bindem asaj çka besoj se është më e mira për mua. Dhe rrjedhimisht Perëndia thot: Unë do t'ju braktis. Dhe pasi t'ju braktis, kjo do të jetë tendenca që do të më ndiqni. E pra, siç mund ta shikoni, kjo që po trajtojmë tani është një çështje shumë e rëndësishme. Është një shenjë e kohëve. Pra pyetja që ngrihet tani është: çfarë lidhje ka kjo i dhujtari tani me të krishterët? Sepse në mësimet e ardhshme do t'ju tregoj se i dhujtaria ka një prevalencë të lartë dhe në mesin e të krishterëve. Dhe ky është kriptoniti me të cilin u përball Pali në Korint. Nuk bëhet fjalë për bukën dhe lëngun e rushit. Problemi ishte i dhujtaria. Dhe këtë do t'ju tregoj në mësimet e ardhshme. A keni përfituar ndopak nga këto mësime? Në rregull, shihemi në mësimin e ardhshëm.